Ku je sad kryesore? Si ja pranë si ja societet. E ta shumë e pëllkom. Neve popullatës, a kënë druhe, ka dzoj popullatës, ka dzoj popullatës dilë për para, thuj popullatës, unë jam bo krishter, se zoti këtyne qështu ka thonë. Unë nuk e adhuroj religioni që më ka i përmë. A je ma përpara shqiptar, a krishter? Ja, shqiptar. Atër dhe gjon, nëse je ma përpara shqiptar, atër ku me të feja shqiptarit o shqiptarit? Po, ndë gjon, mija. Ti jetë e prediku një religion që ta ka imponu me dhunë. Sa masakra e mbunë. Dhe gjon, Oliver Schmiti. Oliver Schmiti. Unë e të kurë. Po, ti e magjistra është historion. Oliver Schmiti. Edhe Miloshi, o konën e ekonomisë i diplomu. Tash po flasim, shumë e rëndësi. Dhe më thonë, Oliver Schmiti, dhe gjithë historionët tonë. Atësi s'ke, ti më mbinë muë, nuk i më mbinë. Se shumë i vogël, ja ti më mbinë muë. Unë nuk jenë të dash me bin. Dëshon, ti jetë adhuru religionin e gjelakve të cilët ja kanë imponu me shpallë. Kuj ja kanë imponu me shpallë? Popli të. Nuk është e vërtet. Shqiptarve. Nuk është e vërtet. Rrët, vare për ty. Okej, është e drejta jote, une nuk tonë kjo përra. Jo jetë të rrët. Une po e di që ti e më më skajnë një kësirë. Jo, jo, lele, se une... Nuk është e vërtet. Sepse, a di pësë është e vërtet? Ajo që vëdu, jo veç pak, kur t'jam i të trashigimia e kulturë, kush e kanë, për shembull, kisha katolike, ose katedralja katolike në Prizren, është ndërtuar në vitin 1800, në periudhën e cilës perandori është ndërtuar? Jo, katedralja në cilën periudhë? Cila katedralja? Në Prizren, zonës ndimtare. Nuk e di. Ose, a di pëse se di, se s'po donë me di, që unë e t'kallëzoj si njësi trashigimis kulturë, është ndërtuar në vitin 1800, shekullin 18. Cila perandori jo kënë? Cila perandori jo kënë shekullin 18? O, e di e cila. Apo, a sun bekopish? Sun bekopish frekuencë. He, që ta ta po? Por të thonë shdi ku i këso që ashto, ti do është me mbinë mund. Por që unë përbini me fakte. Moj t'i s'ki fakte, kur fakte se në shumë. Hajde, që i talon të në nëbim. Oliver Schmiti, nuk është historian i kalibrit. Oliver Schmiti, sot e kësaj dite, është profesor në Universitetin e Vienës. Dhe gjonë, Oliver Schmiti. Pse me lomë? Po pse me lomë? Po pse me të në Oliver Schmiti? Sepse është profesor në Universitetin e Vienës. E nuk është profesor në kohën e komunizmit. Ti ku e dukuën? Ku e shkollu? Unë jam edukuën kohën e demokratisë, në kohën e ditëve sotë. E mirë, po të partë të ku e në shkollu? Partë mi, a fajet i partë tonë s'ka pas shkollu? A ke pas në dërshabë një imam në tonin në kohën e Nikola Pashin që të jenë shkollu? Unë e pas, unë e pas, dëgjom. Që ta hoqëllohë janë prodhim Nikola Pashin që... Që cilion prodhimja? Ti e përmendje lidhën e Prizrenit. Lidhën e Prizrenit, trashëgimia kulturore, në amëson që Lidhja Prizrenit është majtur në objektin e medreses së mesme, është majtur në gjamin e Bajrakut, Bajraklis. Edhe kryetari Lidhës Prizrenit ka qenë hoxha i nderuar Haxhi Ymer Prizreni. Ja, në fillim nuk ka qenë. Dhe gjo, tash në të, nga. Kush ka qenë në kryetari? Mune po du me të abonit. Kush ka qenë kryetari? Ilias Pashdibra. Po, Ilias Pashdibra shka, po në katolika musliman. Po, musliman dhe? E, qashtë. Mas i las pas dibe s'ka orë një më përgjë. Tash jemi në regu. E tash, ajte ta domi te përëndërin jo, s'punë që dojë ka është përndo me dhumë. Mi mëhu masakrat, masakrat që i ka bo përëndërin jo s'punë në Turkë. Për ty edhe për shtetë qëllin. E vërtet, ja, masakrat s'punë. Pra, për guzemë të apovisht një bëjtje. Shdo masakrat që është bon, bi populatën tonë, qofë nga otomanët, qofë nga krishterët, qofë nga kush do qofë. Unë nuk mundu me pranua. Edhe e para është, ne vejemi të folë për trashëgimin religiozë. Jo, ti e të folë, unë jam të folë për masakra. E më të gjonë, ti e të folë për masakra. A guzemë të apo një pytje, më falë, Enes. Trashëgimin, jo, veshëm edhe dishka të folë. Trashëgimin islame, Enes, në të që. Trashëgimin islame, edhe trashëgimin krishtere, kanë bashkjetu e perfekt, dherim vitët e sotë. Po, në regullisht të avesme, a për në pytje me të apo rëllet kësaj teme. Pse pepranojmë që në feja islame është prapë me dhunë, qështu te? Jo pepranojmë, po është pepranojmë. A thuë e na kemë tuca, a guzemë të apunit primë, falë. Jo veçpa, falë. A thuë që neve e pranojmë islame me dhunë. Na kemë frigaca, kurse bulgarët, sërbët, malazizat kënë trima nuk e pranojmë. A komë nësi, që qëto të ishtë amendojmë me dhunë? A komë nësi veçpa, kërë në tapë i bëjtë, se onim të dretë u. E unë do shta me bot njëtë në pytje, është prapë me dhunë, kështu e këna mësu një histori. Atër të pupuj tjere, për shumë në prëva, ka posë dhunë? Kje, mija. Të bugarë, të sërë, të... Dhe gja. Që e di që e prezentan ato me tatim? Ashtë i vetëmi popële shqiptarë, jo vetëm Balkanë, për edhe në Evropë. Pas vdekjes e Janushku Njadit, që i ka ba rezistencë perandurisë otomane, dy sultanët, matë njohën, Perandërisë Otomane,
Sultan Murat i dytë dhe Sultan Mehmet i dytë. Janë poshtë prej gjeshë kastriotit. 200.000 ushtarë me 10.000 ushtarë, Skënderbeut, janë poshtë. Nga revolta, nga i nati, pushtusit Konstantinopolis, Mehmet i dytë, ashtë